criminals, let's say. So my understanding is that if it's someone that's accused of criminal activity, that's dealt with separately. These are migrants who have come to the UK illegally on, small boats, vessels that have crossed. So it's where they're being held while their cases are being processed. So they're applying for asylum. Okay, avokati. Thjesht vetëm një pyetje. Pra aty akomodohen vetëm personat të cilët kanë shkelur dhe kanë hyrë në mënyrë të paligjshme në shtetin britanik apo edhe personat të cilët kanë kryer vepra të tjera penale? Po këtë e pyetja. Kjo ishte pyetja. Vetëm e para. Vetëm e para, pra aty janë vetëm personat të cilët kanë hyrë në mënyrë të jashtëligjshme në Britaninë e Madhe. Ania mban vetëm deri diku 600 persona, nuk mund të akomodojë më shumë njerëz. Okay. Zak, I don't know if you have any information about how many Albanians approximately might be in this ship. Po e pyes nëse ka informacion sa shqiptar mund të ketë në këtë anije hotel. I don't have information on the number of Albanians. I know that there aren't as many as there were last year. The official figures show that there's been a big decrease in the number of Albanians that have come to the UK on small boats. So my understanding is it's limited numbers, but there might still be people in the system that are being processed. Zak nuk ka një shifër të saktë, megjithatë mendon që numri i shqiptarëve duhet të jetë më i ulët, duke pas parasysh se është më i ulët edhe numri i atyre, pra i shqiptarëve të cilët gjatë këtij viti kanë kaluar ilegalisht në kanalin e La Manshit, pra me gomone drejt Britanisë së Madhe. Megjithatë, ai thekson dhe faktin që mund të ketë nga ata që kanë ardhur një vit përpara apo më herët, por janë duke ende në procedura e sipër dhe mund të dërgohen pikërisht në këtë anije hotel. Për të krijuar ndasim me këtë pyetje, po dua të kuptoj, në këtë anije qëndrojnë edhe familje emigrantësh, do të thotë ka vetëm burra apo ka edhe gra me fëmijë? Do you have any information? Are they in this? Always we're asking about Bibby Stockholm about this ship. Are there families inside? Could they be children or just men? My understanding is that this facility is for predominantly men, the single men. Obviously, there are families that come over, but they tend to be processed separately. Obviously, anyone that is under the age of 18 will be treated as a minor and they will be kept separately altogether. So this is mainly the single male migrants. I see. Pra, sipas informacioneve që ka dhe Zak, në fakt bëhet fjalë kryesisht për burra, meshkuj, beqar, sepse ata që janë familjarë dhe veçanërisht të gjithë fëmijët që janë 9-18 vjeç, pra konsiderohen minoren, kështu që predispozita është që të qëndrojnë diku tjetër dhe të trajtohen pak më ndryshe. I was wondering if there are doctors, if there are structures in case of health problems that illegal immigrants might face in this ship. Po e pyes nëse ka mjek apo njerëz të cilët mund t'i sigurojnë një lloj ndihme të parë atyre që kanë probleme shëndetësore pra në këtë anije. So actually one of the controversial things in the UK is as soon as a migrant comes over, they normally have to get registered with a doctor. If you go to small towns, maybe the people there, they've not been able to see a doctor and they've been complaining about this. So they should have doctors, all of the facilities should be there. I think the complaint has been that the staff have been treating them unfairly rather than they've not been able to access medical and that type of thing, but it is the law in the UK that they have to be registered with a doctor and have access to medical. So it's the law they have to, but you are not aware if this is really achieved and done, right? I don't, because this project is obviously, the government has been keeping a lot of it under wraps. One of the things that the politicians in the UK are asking is, can we go in and see this facility now? I can't say whether they do have the people there, but I would be surprised if they don't, because there is a lot of scrutiny on this, and this is a very bad look for the British government. Ta përkthejmë këtë që tha, ndjes, ta përkthejmë këtë që tha, se do ta harroj pastaj dhe nuk pra thelbi i asaj që thot Zak, ligji parashikon që çdo emigrant i jashtëligjshëm, Daniel nëse e kuptova drejt, ka të drejtën të regjistrohet me një mjek të caktuar në mënyrë që kur të ketë nevojë për shërbimet e tij të ketë akses, apo jo. Këtë tha Zak. Por ai nuk është një mjek prezent, është me thirrje. Jo, patyshim, por ai nuk e ka informacionin nëse ka mjek apo staf të mirëfillt shëndetësor, megjithatë Zak beson që nuk është ky problemi i kësaj strukture, pra i kësaj anije hotel. Problemi është që stafi aty i ka trajtuar në mënyrë të padrejtë emigrantët që ndodhen brenda anijes. Okay, last question for you. Ishte në lidhje me opinionin publik, sepse ne kemi pyetur Danielin disa herë se çfarë thot opinioni publik, po me të drejtë ai referohet opinionit publik shqiptar më së shumti. Unë dua të di se çfarë komentojnë anglezët kur lexojnë këto lajme që publikohen për këto ambiente.
So we were wondering, because usually we talk about what Albanian public perception is on this kind of events, even here or in the Albanian community in UK. But what about the British community? When an illegal immigrant dies, and it's not the first time. It's not he's Albanian, but it's not the first Albanian also. What is the reaction of British people? So this is a topic that is very divisive. So there are some people who are horrified, appalled by the news. There is another side that are saying that it's too easy to come to the UK, that there needs to be more of a deterrent. One of the reasons that the government is doing this is because they want to make it less appealing from the outside. So I would say the British public very divided about it. Definitely people are upset about it, but there are other people who are like, they want to stop people coming to the UK. Zak thot që në një farë mënyrë publiku britanik është i ndar, ka një pjesë që natyrisht janë të tronditur kur dëgjojnë të tilla ngjarje, të tilla raste pra vdekjesh, edhe reagojnë dhe ka reagim, po ka një pjesë tjetër që thonë që më shumë janë kundër faktit që sa lehtë mund të hyhet edhe mund të hyhet pikërisht dhe të qëndrohet brenda Britanisë së Madhe në mënyrë të jashtëligjshme. Pra janë kundër emigracionit ilegal, e thënë më thjesht. Avokati po ka një pyetje? A ka filluar hetim penal ndaj për vdekjen e Leonardit? Për vdekjen e Leonardit ndaj strukturës e cila ka pasur si detyrë ofrimin e ndihmës shëndetësore, pasi 2 ditë para se ndodhte ngjarja, është raportuar nga motra e të ndjerit që ka ndjer shqetësime dhe është ankuar në struktura. Drejt, e përmenda dhe në fillim. A ka pasur një hetim penal në lidhje me mos ofrimin e shërbimit shëndetësor që është një drejtë bazike, një drejtë elementare për shëndetin dhe për të drejtat e njerëzve. So Zach, the lawyer we have in the studio is asking, do you have any information if there is an investigation ongoing about the staff of this facility? Because the sister of Leonard Farruku, the Albanian that lost his life, she said that he had some health problems 2 days before his death. So is there any investigation? Yes, I don't have the details specifically, but there will be an investigation. They will have to do a coroner's report. They'll have to look into the death and what caused the death. And if it is found that there were questions about staff, that will definitely be looked into. Okay. I can say from having looked at these places previously, often the staff are very untrained. I even found that in one of the hotels, the people that they had were working as staff were actually